Isento. Pá. Pá. Era assim, já tete a tete. Pá. O dono, esquelha. Mandou se para a partida, se para a partida, me andam direito a mídia. Se tem nenhum mais do dia. Policia, arrindo, mas tem a nga vendet, po të shikosh numrin e shkelje të konstatuara, po? Nga vendet që konstatojmë shumë shkelje. Po çfarë shkelje provohet me ta? Konstatosh në një muaj, pse ky muaj që 49.000 shkelje. 49.000 shkelje. Ku shkelje të kryesore thash 10.000, domethënë një të ashtu e zën para kalimit të gabuara. Po, po shkelje të tjera të natyrë janë. Por e shpejtësia. Po, shpejtësia. Është problem përdorimin pijeve alkolike. 115 persona, 115 persona janë arrestuar muajin që kaloi, vetëm për përdorim për drejtim mjetit në mënyrë të parregullt. Në gjendën të devë. Jo, vetëm një sekondë, është shumë interesante kjo statistikë. Dhe 235 të tjerë, për shembull, janë kapur në ndikimin e alkoolit. Zoti Zaire, ju po thoni që 49.000 qytetarë shqiptar kanë bërë shkelje në muajin qershor. Janë konstatuar me shkelje, po. 49.000 vetë. 49.000. Që si është raport me muajt e tjerë, mund ma jepni pak, e bërën në rritje, në rritje, shkelet. Shkelet, kështë natyra me pra mund të... Fenomen, që nga para kalimit e gabuara, që nga... Para kalimit e gabuara, po, që zemëve, përdorimi i telefonit, po, që ne po përdorim një strategji mjaftë, si do? Çdo ditë. Po? Ne, për shembull, kemi nxjerrë në shërbime civile, makina civile, të cilët i monitorojnë pra drejtuesit e mjeteve, se drejtuesi i mjetit që përdor telefonin, o të drejtoi, o do të çrregulloj, o do ecë nga dal. Po. Ka shumë ashtu që gjendet, patrulla policisë pa i gjendet civile i gjendet para mbas në njëherë konstaton. Nga një inspektim që kemi bërë drejtoria e policisë rrugore Pardije, për nga Rina si deri në Shkodër, janë konstatuar 165 drejtues mjetesh, të cilët o janë futur para kalimit të gabuara, ose kanë përdorur telefonin. Po për 4 orë, shkelet e tjera të cilat janë për thanë që është përdorimi i telefonit, po? Para kalimit të gabuara, shpejtësia, po? Shpejtësia, edhe për shpejtësinë do të flasim pak më vonë, për pas një ditë probleme po? Të tjera për shpejtësinë, përdorimi i pijeve alkolike, po? Pra, i thon 345 raste, për shumë të kapur me përdorimi i pijeve alkolike. Vetëm në një muaj? Shte, për një muaj, pra. Pa. Për një muaj. 340, pra duket që edhe njërë të themi hapur zoti Ismaili, duket pra, që këta nuk kanë frikë. Pra ne nuk se mund të nëzjejmë, jo frikë. Se i bjerë tani të pish alkohol dhe marrësh makinë dhe mund të s'ke frikë. Se kjo është një tjetër problem, zoti Denis, ose të parakalosh në mënyrë të gabuar dhe ti mos të jesh... Problemi është shu, që qytetarët duhet të ndihen të përgjeshë ku drejtoj mjetet. Po. Se ne nuk mund të vendosim në çdo kilometër ose në çdo metër një policë. Po. Kjo është e vërtetë. Sepse edhe herë tjera na keni kritikuar, na kritikoni çfarë bëjnë tërta policë. Jo, çfarë bëjnë tërta policë në rrugë. Kështu krijohet ideja. Kështu krijohet ideja. Por ashpërsia. Dhe e dyta, me se unë po bisedoja me gazetarin pak në po. Jashtë studios, ndryshimi i sjelljes ka ndryshuar edhe me kohën e pandemisë, dhe po të ishin doktorat do ta bëni një pyetje. Çfarë ndikon se që ne jemi? Ju keni një lloj analize që ne kemi një lloj analize ka ndikuar për keq. Agresiviteti. Sjellja e agresive agresive të detyrimit dhe mënyra e komunikimit.